Mu më pengon seni tjetër. Në rregull treshe të kanë qenë çifti numër 1. Në rregull ah. treshe. Po ti ça ndodhi, as, as... A ki tu shku mirë me to? Me kënë. Me Mateo. Mirë më në me Mateo, më rëvo. E po? Unë jam shumë mirë me Mateo. Unë i kom shumë sene që muj me fol, po nuk them, shkaku që mundona me respektu Mateo në çdo formë. Amo, kur vjen puna te një nominim, normalisht që para ketëve kom qef me pa vetën mrena, se dikën tjetër. Edhe, une, nuk du me kon ai tipi që shkoj edhe e akuzoj dikën. Unë përderisa i shkoj dikujt me i thonë diçka, unë e di që qaj sen është qashtu edhe e dim krejt që është qaj sen është qashtu. Po. Po kur shkoj me pyet dikën për mu, çka ka me thonë? Kur shkoj me pyet dikën për mu, çka ka me thonë? Ku jem konë në gabim për dikën në shpi? Ose çka kom vepru në ndoshta naherë gabim për dikën në shpi? Që shkon edhe me menu dikush për mu qatë sen? A kom vepru në najsen ndaj ti e keq? Jo, more mali, unë s'jam tu thonë ty, more burrë. As Unë të bo muhabet, more Po jo, po të pyes. Unë të kallzova për menim temin, qa po ta? Për mu, kurgjë s'ki bo najsen diçka ndaj mje. S'po të thonë, more mali, që kom bo unë diçka. Okej, që po që bashkë që të pyetje doshte me ta bo dikush, apo? Çka është ta bo, no? Vish kot. Çka kom bo keq unë, mali? Jo, çka s'kom bo unë, ose çka kom bo unë. Po, për menim tem, Kënë e kom jo. ofendu unë. Jo, mu jo. Kënë e kom bullizu unë. Kënë e kom fy unë. Kënë e kom bërë mbes unë. Kujna i kom dalë 15 fytyrsh unë. Kujna? Kujna e fundit që? Kujna i kom dalë 15 fytyrsh. Ku të parojmë aty dy zigan janë? E këtu janë disa. Asnjë njeri. Ha, që unë i kom dalë tina? S'po dhëm. Unë që kom pasë muhabete me sqaru, me këto i kom sqaru. Super. Edhe në momente që të shoh arsye me sqaru, apet diçka me të, unë shkoj e thirre dhe apet sqaroj diçka me të. Që të duhet? Janë do sene që shumë ndojë. Kur vjen puna në çift, unë nuk kam qef me bisedu në prezencë të personave tjerë. Kur vjen puna me bisedu diçka, po ulem bisedojnë unë e ti. Nuk ka tre. O ka me konë dy o katër. Në çdo muhabet. O ka me konë dy, o ka me konë katër. Se numra tek s'më pëlqen shumë. Nuk kam bo palau, së papuqe, o zot, o zot, shkur ku pisho. Hmm? Nuk kam bo palau, burrë. Futi lavatriçe. Që? Futi lavatriçe. Në më shtimi lau. Ku ti me bo një dush ma vonë i laj veç me dush. Edhe unë do direkt për një dush jam. Të kryna që të Sa i lodh jam, shumë. Pa na mendon që ka ndru ora sot? Jo, me javës tjetër. Javën tjetër? Po vrej ndryshim që. Po sa mund t'i tani, 7? E gjys? Jo, më pak. Sa? Po jo, më 6. Që 7 e gjys? Edhe unë 6 mendoj kur ka qenë kur kemi fillu. 6. Kur e marrë dhënë e konë 6. Si që kjo kohë. Se moj men ku jemi. Ta bëj një pyetje, Kimbo. Po. A s'po don, është po don me kon çift. A po don të me kon 2 me 2? Jo, normal, fol më vëlla, ja pa problem. Për Brikin dhe Mateon, a menon që kanë kimi? Ë, për Brikin dhe për Mateon në një shoh. Mendoj që jemi në një pozitë ku mundesh me kritiku. Unë edhe mos me kon n'kësi pozitë unë e kritikoj. Unë qëndrimet e mia edhe mendimet e mia ndaj çiftit tyne, ja kom thonë dyve. Ja? Ja kom thonë dyve. Okay. Edhe Brikenës edhe Mateos. Ka pas sene që unë nuk kom mujt me ja thonë Mateos, pse se kur kom shku me bisedu me ta, ai ka thonë që mos folim këtë temë për Brikenën se nuk po du me dalë në prime me dikon tu bisedu për ta. Edhe kom nalë, okej. Okay. Brikenës ja kom pas me ja thonë, ja kom thonë. Unë në mesin e tyne e shoh Mateon shumë ma t'jepun mas Brikenës, për shumë arsye. Edhe për shumë arsye e shoh Brikenën ma të ftohtë, ndaj Shumë e vërtetë. Ndaj e Besoj shumë e kanë këtë menim. E Mateos. Për arsye se shihet. Pse se unë e kom pyet edhe një herë që diqysh nëse ishin kon dy persona që nuk janë njoft kurr, si unë që nuk e kom njoft këto kurr, unë kisha, nuk kisha, po mendoj, unë kom pas mundësi për njohje dhe kom pas hapësirë për me njoftu dikën. Amo përderisa unë e kom njoft këto, vi këtu, po bëj masajnë. Edhe kjo mas 50 ditëve, 60 ditëve, që është një vend me mu, mas 40 ditëve, më thot mu unë ty po ta dhon një mundësi për njohja, jo more zoj.